Kryetari i Ulqinit Genci Neman Begu thotë se do të vazhdojnë të mbrojnë plazhin prej 13 kilometrave, i cili është paraparë që t'i jepet me qira për 99 vjet një investitori arab. Në rast se realizohet projekti i kompleksit turistik dhe banesor që po propozohet nga qeveria në Maltezi, Neman Begu thotë se qytetarët e Ulqinit do të largohen nga trojet e veta. Kundër këtij projekti, ditë më parë është protestuar para kuvendit të Malit të Zi, me thirrjen se Ulqini nuk është në shitje. Kryetari i Ulqinit Genci Neman Begu, derisa flet për Kosova Press, thotë se këtë projekt e kundërshton komuna, opozita në nivel shtetëror dhe ambientalist. Problemi i plazhit të madh është një problem i krijuar nga vetë kryeministri Spajić dhe nga shumica parlamentare, dhe unë si kryetari komune jam shumë mirënjohës subjekteve politike në komunën tonë, qoftë pozitë, qoftë opozitë, që një zërit kemi marrë qëndrim që nuk e pranojmë një lloj shitje të plazhit të madh ndaj investitorëve të cilët as që kanë të bëjnë me investime në hoteleri, por në patundshmëri. Kuvendi Mali Zi e ka aprovuar marrëveshjen me të cilën do të mundsohet kjo punë, por shihni që edhe komuniteti jonë, edhe shoqata qytetare këmbgulim që kjo në votimin e dytë mos të kaloj. Presim edhe nga Bashkimi Evropian mendimin që ky është një hap i cili do të ngadalsoj integrimin e Malit të Zi në Unionin Evropian, për arsye që i anashkalon ligjet mbi prokurime publike, mbi pronë shtetërore dhe shumë bile edhe kushtetutën e Malit të Zi e vënë në rënd të dytë. Një pjesë të pelës së plazhit të madh të Ulqinit, qeveria e Malit të Zi ka planifikuar që t'ia jap me qira për 99 vjet një investitori arab. Kjo marrëveshje me Emiratet u nënshkrua nga kryeministri Milojko Spajić. Dhe ne nuk do të ndalemi duke mbrojtur drejtën e qytetarëve tanë, por në rënd të parë të fëmijëve tanë, sepse nëse do të realizohet ky plan, kjo do të thotë që gjithë kjo zonë do të jepet një investitori të panjohur apo të njohur, nuk ka rëndësi, në 100 vite, pa para, me mundësi që të ndërtohen banesa. Dhe kjo do të simbolizoj largimin e qytetarëve të Ulqinit nga trojet e vetat, sepse kjo është ekonomia jonë dhe qëndrimi im dhe qëndrimi i gjithë ekzekutivit, i këshilltarëve është unik, që mos të lejojmë këto hapa. Neman Begu thotë se nuk do të heqin dorë për mbrojtjen e plazhit të madh të Ulqinit. Edhe nëse do të ndodhë votimi i dytë, ne nuk do të lejojmë qoftë edhe fizikisht. Jemi të vetëdijshëm që mbrojtja e të drejtave tona ka sakrificë. Dhe jemi të gatshëm edhe për sakrificë qoftë individuale, sakrificë edhe materiale, sepse askujt nuk i konvenon që gjatë sezonit turistik të bëhen protesta, apo gjatë sezonit turistik të merren hapa të cilët me qeverinë do t'ia shpresojmë, por siç ju kam thënë, kryeministri Spajić i dëshiroj një pension politik shumë të shpejtë, sepse si kryeministër është një dëshpërim i madh për Malin e Zi.